Pas Berishës i kanë bërë dëm opozitës shqiptare, kryesisht. Ndërko, ndërsa Berisha vazhdon qëndrimet e ti kundër Sorës, do të ndjekim vetëm pak çaste për të bërë një lloj thyerje të Ramës në Baku të Azerbajxhanit, ku ka bërë një gest pazakont për një kryeministër, ku është ulur në gjunjë për para, le të themi, kryeministës italiane, e cila me njerë ka reaguar. Por, leta ndjekim si pamje, dhe këtu besoj është debati i fundit me miqtë e panelit. E ky është momenti kur Meloni afrohet për të takuar, le të themi, pjesëmarrësit e samitit, pasi takon një zyrtar, këtu është momenti që Rama është në gjunjë dhe ngrihet nga Meloni. Kjo ka qenë pamja e sotme që ka ofruar kryeministri Rama për publikun shqiptar, po besoj edhe për publikun italian, i cili është mjaft i vëmendshëm ndaj qëndrimit të Melonit. Tu pastaj përfshihet, po s'po futemi më thellë Floger tek betejë e Elon Muskut me presidentin Mattarella për emigrantët shqiptar, se është bërë shumë e koklavitur. Rama me sa duket e ka... Kthehemi tek këta dy protagonistët, Rama me këtë pamje dhe Berisha me atë sulm. Berisha ka shumë drejt. Do më thënë, me shumë gjasë ajo do ndodhi. Trump, premtimin e ti elektoral për ta luftuar Deep State-in dhe Sorosin, do e qoj për para, dhe besoj do e japi fund duke ekzekutuar kokat e Fondacion Shqipëri e Hapur që ndodhë në Tiran. Pra zemra e Sorosit si organizat ndodhë në Tiran, është Rama, Velia, e këta. Dhe Trumpi me shumë mundësi do e japi krusht fort, do e gjunjëzoj këta. Dhe spakun po ashtu Dumani është absolutisht i pari, ose i tretin list, i pari është Rama, Velia, po i treti është Dumani. Dhe do pastrojmë një herë mirë globalisht, duke hequr këto kokat krimit Sorosi që komandojnë botën. Oke, për te ironis, ka diçka që mund të ndryshoj në qasjet e shëbas ndaj opozitës? Për te ironis, miguim, unë di një gjë, në Trumpin një është bërë reforma në drejtësi, institucionet e reja drejtësis, me jurikimin si ambasadore, me filimin e gatimit të non gratas Berishës, dhe me shpallin po deshte pasi u diskutua histori e Kosovës e këshume ratë. Tani, gjitha këto tjerat janë emocione që unë i mirë kuptoj, që këta duhet i shfrytëzojnë deri për zgjedhje. Lutem, e kam të sinqertë të, që Trump mos bëjnë i gomarlëk duke pritur në i Rama, ku di unë se qfarë para zgjedhjeve, se i thiku pasta. Jo, sinqerisht. Oke, jo, e di pse e bëjnë këtë pyte se për shumë opozita është ankuar shumë nga qëndrimet e administratës dhe ambasadës amerikane për termat e përdorë, për shumë, dohani barë në qofë se shkoni pasaliu. Pa ju kujtohet... Kjo frazë, mendon që nuk do përdoret më nga administrata e re, se kjo është qështje. Pa ju kujtohet në 2016-ën, kur fitoj Trumpi që hyri në fillim 2017-ën në shpinë e bardhë, që Rama kishte shturur gojnë dhe i Trumpi, turpe faqe e zezë, të është turpi njërzimit, dhe që opozita thoshte, fitoj Trumpi, fituam ne, humën demokratat, fituam ne. Dhe erdi Trumpi dhe thanë këtu tani nuk ka më Soros, tu do komandojmë në... Dhe ajo që ishte ambasadori e Trumpit, Yuri Kim, për pak muaj, për mjekroshet e doktorit, u bë që tha hyri si gjyshja ime dhe doli si vajzere, u bë e korruptuar, u bë kriminele, u bë... Oke, mirë. Pra kjo është një parë, pasta herë humë bë... është një situate e konstatuar njërë. Nuk ndryshon asë gjë më Amerikanët, tani do vindë merën me... Gjesti Ramës qa do të tregoj, se së më thej një komend. Gjesti Ramës... E kupton do të, se unë se kuptova do të. Tregon që nuk tregon asë gjë, tregon mitësin që ata kanë me njëjë tjetrin, por nga nga tjetër tregon...